Thonë, ke thonë që je taku me kështu privatisht me Nazim Bllacën, apo? Po, një dy herë jam konë te Nazimi. Pse, kush të ka çu te ai, qysh je njoftu? Jam shku vetë te Nazimi, unë se i dul fjolla Nazimit, Po? Që si vrasëse, si e rujke Euleksi, edhe Euleksi më gjafke mua, edhe i veta, thash, a bon më ardhë me bisedu me tonë, thash, më intereson puna e kerrit. Çfarë, a kanë vepru edhe ata me qatë kerr, Opel Omega zezë. Thanë, po hajde, shkuva, unë edhe as armën s'ma morën, heq hina te Nazimi, thash, bila i gore bona, thash, ty të kajtë nona. S'ta doj ka heq sa i të thirë, më shmi anon. Ha? Mirë është. Hajde bre, Roma është, Rama thoqë. Edhe, tani, hina, thash, më kallzu ti mua, se ti s'je konë, e di. Thash, po, me kerri çfarë u konë. Tha, për kerr, po të kallzoj, tha, u konë Opel Omega zezë me që ato kena operu. Tha, e kanë morë ata tjerët, e kena morë na, tha, me që atë kerr kena operu. Për qëtë rast, jam shku me vetë, se thesha, a din me më kallzu ai diçka për vëlla tem. E akuzat atje që i ka bon Hogi, dolën rrena që janë ato shtëpia verdhë, dolën rrenë e Nazimit. Shtëpia verdhë në Shqipëri? Po, po. S'ka pas të bëja i me ato, se kum një atë punë. Po, Jo, Nazimi s'ka bo për shtëpinë e verdhë, kur gja? Jo, që ka bo aj, po, do me thonë. Po, jo, ajo u konë vetëm, vetëm, me, po. Vetëm me shtin luj këta. Se. Do me thonë vetë je shku, s'ka njoftu kurkush te? Ë? Vetë je shku, s'ka njoftu kurkush. Jo, vetë jam shku. Te Nazimi. Vetë more jam shku te Nazimi unë. Te Nazim Blloca unë jam konë dy herë. Edhe e kum vetë, më ka thonë me qatë kerr kem operu. Qatë kerr që më kanë thonë mua në katun Opel Omega zezë, e vranë në djathë, pak, pa tabla, kur e kanë morë vllaun tem. Ata njerëz janë konë të Shikut. Naim Kadriu i Llapit, sekretar i Shikit për Llap u konë, Naim Kadriu. Sekretar i Shikit për Llap, drejtor i Shikit u konë Kadri Veseli. Edhe ata tre, Naim Kadriu, sekretar i Shikit, Agron Sulejmani edhe Avni Feta. Avni Feta u konë polic i Kosovës, për i policëve të parë, edhe tapall një kombi lë pak. Ata tre janë konë e kanë morë vëllaun tem e kanë ekzekutu mes Saqareve dhe Kopiliqit Ulët. E tash, ata e ekzekutun vëllaun tem, shkova te Sami Lushtaku dy herë që po thua ti nashta sa, dy herë i nejta përpara, po këto janë sqaru në krejt sene, s'ka nevojë këtu. Po e ke thonë në emision të parë, mos përsëritmi. A? E kena thonë në emision të parë. Po e kena thonë në emision të parë. Po. I kem tregu këtë sene. A do një të se e kemi edhe një temë tjetër? Po, na, tema sa dush sonte. Po këtu, na ka vro LPK-ja Shiku. Shiku, i PDK-s. E LDK-ja ju, a? Edhe LDK-ja e kanë ndihmu se si ka. 100% e ki, LDK ma shumë. Nuk i ka thonë ju, nalu ti. Ata na shta vro s'kan, po thonë ju. Ja bash ata kanë vro, ma shumë. Ju si kanë thonë kërkun. Po. E ke akuzu edhe një personazh shumë, do me thonë edhe e ke prek moral, edhe ai ka thonë që është rren, është gënjeshtër. Unë e kum thirrë në emision Milaim Zekën, ai në emision ka thonë vi me kënaqësi, po s'jam këtu në Kosovë, ma ka çu një video. A e ndjekmi? Ha? Ma ka çu një video me po çka ka thonë ty. Edhe mua. Regjia nëse e ki gati. Qyre, nalu veç diçka. Mos na hup kohën me këtë mot. A nani, po, ja, po i kam. Mos e smuj me i ja, po sa i merën e kam të obligueshme me ngu se po, reagim është. Po, po, pse s'mi bje këtu? Po s'po vjen sa është do e di njëri. Po duhet mi ditë që rrenc ky. Ja. Si s'vjen?